Që unë tregoj edukatën time familjare. Po s'ke ti edukatë familjare fare, nuk ke. Ti që degjenerohesh këtu çdo ditë. Ti je një neonazist që je antiverior vlla. Edukatën tënde familjare dhe degjeneron mbiemrin tat. Ça taksirati ka mbiemri jot që të degjenerohet nga ty, kur je ti si individ i poshtër. Po, okej. Dy, sa të pi kafen, vi unë direkt. Thjesht e krevati, ta thash tani sa them. Ja, ja, sa të pi, sa të pi kafen, vi unë. Injorant, të ndërroj unë çarçafin nga fillimi për ty tani. Ja, se të vi unë e motër, direkt, i thash. Tani që e gjeta që të kap, pa problem. O, burrë që merret me femrat, ky është. Burrë që merret me femrat dhe i femër që suporton. Meshme, meshme, meshme. Si shkojnë sa interesante. Theu krevatin te ku? Se injorant që është. Ja, që ku e ke? Goca 23 po, vjeç ky manjaku i thot krevati. Erdha, prit. Po, po, po. S'u mërzit ti? Po nuk mërzitem unë, po ti nuk duhet ta kalosh limitin. Se pa tha një herë, prapë e bën. Po ju jeni ca plera, të marrin qëndrim për është kundra meje, Mirit dhe Juex, dhe marrin qëndrim kundra vetes, ju jeni ca plera. Si qesh Juela. Ca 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 lojtar plera jeni ju. Ajo thot ishalla jua bën fëmijëve tuj siç më ke thënë ti mu. Ajo plera. He, tregoj unë ju. O ju doni ma shumë, po s'lejohet në kamera mi motër. O vllaçko, s'lejohet se ju tregoj unë. Po ça t'ju them unë ju? Kaq kemi mundësi në kamera, s'mund të thojmë ma. Po nuk Na thot ajo për fëmijët tonë, ajo plera. Ti nuk duhet. Ajo plera. E, e ke kot se... Edhe asaj nuk i takon me fol për nusen tane, fare. Ajo plera. Fare nuk i takon me fol për nusen tane. Ajo plera, majnë këto pishtarin, sa mirë m'vjen që bën Mateo me Brikenin luftën e asaj. Si s'i vjen turp Sa mirë m'vjen, sa mirë m'vjen. Si s'i vjen turp ajo, s'kishte ftyrë, ajo isha tu ba qiqin, hyna në banjë, majti derën, tha du me të pa, tha. A të vjen marre, me i thash. Ula brek, me, se s'bën, ula brek për kryt e nënës, me s'traj. Edhe e mori shpërthimi, hajde me këtej sa turp, tha. Një jo, një jo, një jo femna, vetëm me Hajde, o Rogert e ulu, hajde tani, boll! Po jo me unë i them tana. Një jo femna, që bën sigur, o zot që bën ajo. Këto, këto kërkojnë pozicion për një pyetje, nuk marrin pozicion për gjithë ofendimet, e jo, gjana.